Ditën që ke marrë krezmimin shajt, t'kan lymë me bagmin e shugurum, vojën e krizmës, vojë i parfumosën, i parfumosën. Dhe me thonë, t'ashtë forcu ai hirë që ke marrë më pakëzim. Je përforcu, t'ashtë moj evolos plotësisht në balin tënë, se Zotit ka lymë me parfumin e dashnisë ti. A kuptun që dhe me thonë me t'lymë me parfumin e dashnisë ti, dhe me thonë me t'donë erën, aromen e dashnis, aromen e më të këndshme e ma, ti i boj jaft prej Zotit për me gjerë më të miren. Po, të lutem vazhdo, e në këtë bot jep aromen e të mires, parfumose realitetin me të miren, gjerë më të bukren tane, shnëritjen tane të mrandshme, sepse Zotit ka bot oft për një gjatë tjilë, në mënyrë që prej ftyrës, prej syve, prej gjithshkas tane të borojnë e mira, e prej zemrës të mos dalin e keqa se si e ba për këtë gjatë.